Hinëm me nanën mu falë, se nana na mbledhke kitëve fëmijëve si xhemat, edhe hinëm mu falë. Unë, motrat e mia, mirëpo, unë gjithmonë problem. Sakëzin n'gojë, mu falë, po ku falet njeri me sakëz? Nëse mo, nëse mo, mos me zgatë, ja nisëm po falmi. Allah ekber, Allah ekber. Atë dova çka i dishni, o dikura, ra, u çutëm n'kamë Allahu ekber, ku ra të n'sexhde, semi Allahu limen hamiden, edhe të thonë semi Allahu limen hamiden, mu, pët, sakëzi m'ra pi goje. S'kisha isha tu falë. Allahu ekber u çu n'kom. Allahu ekber me ra qëtaj në sexhde. O, kur kemi ra në sexhde. Unë, jo me kap sakëzin me dorë me shti n'gojë, po të grytë e pijen me dhomë. Kur më ka pa nëna ime, kja ka nis me kesh. Ke, kesh dhe bon të pijen varr aty, kesh t'ja nxerr kita të cuklat me dhomë se në kapsha sakëzin. Edhe kur më pa, kja nisi me kesh asi, apo me ty tha, as nuk falet bre, tha, në gjynah bre, tha, gjyre, tha, me sakëza falet. Edhe do me thonë që edhe aty në ja prishën namazin. Do me thonë, gjithmonë të unë ka shku, veç me të prishme se me të ndreqme kur gja e po, inshallah Zoti mi falë kusuret, jam konë i ri n'xhami, e i revi shka s'ban. Mirë po, jo me qëllime, po ndodhen këto gjana.